Mirëmëngjes Marakli, jemi këtu në fshat, kemi ca kumulla tropojane, po kanë aq shumë, shive. Janë plotë për plotë bekumët, edhe shisi është turthi, po ne po si fund të shë një krap këtu, shisi shkon kjo, dita ditës nga pesha, dhe qahet. Dhe i vem këtë grabën këtu, shive. E ndimon shumë, nuk thehet radhe parë, dhe prodhimin e bun. Ja. E ndimon kjo të shi. Kje në base. Shi si ka falzania. Plate për plate. Shi. Masha. Po kështu shi tjetër. Kësa tjetërës. Po si vumë. Shi. T'ja vëm dhe kësaj një. Po i ca graba këtu. Janë shumë thjeshta. Shumë t'i presish. Mi po e bëm punë pëndëshë. Trak. Ja, kup. Kje në basi shkon të shi këtu. Edhe bën prodhimin rahat kjo. Këto vidje i bëj për gjitha ata që kanë qenë vërtet frutikulturën, jo ata që bezdisën me këto videot, po ne kështu jemi rrit me këto, dhe me këto lloj pune do ta shijojmë gjithë këtë kohë që ne do na falë Zoti. A lihen këto, shive. Ja, ajri frest. Është kumulla më shëruese që kemi ne. Është kumull shumë fantastike. Kumull tropojane. Disa i thonë tetovka, disa i thonë mark tjetër. Po është sido si ta quajnë vërtet ju garantoj që është marka më e mirë që kemi sot për sot këtu. Mos e shif si kokër vogël, po është kumbulla më kuruese që kemi. Me shishme për gjithë shka. Shi, si e ka falëllar. Plotë për plotë. Po da po dhishtë telefonin këtu. S'ke qashe. Plotë e për plotë. Ke ka minimumi 100 kg. Pak. Sepse gjithmonë them pak më pak. Po, ashtu janë gjitha miqë. Gjitha pemët janë fantastike. Kjo mollë fantastike, stërkinke që i me. Është gjigande, e vogël. Kjo është 10 vjeçare. Shite si është. E kam rallu. Një farë të rallumje. Ka desh edhe pak më shumë, por gjithmonë lë pak më shumë, sepse unë i ushqi aq mirë pemët. Sepse e kam si shumë hobi dhe më tërheqin. Kështu, prej fëmijë jam rritur me ta. Shi kjo gjigandja këtu, kjo quhet kumull sheqeri, po thehet, kjo kam 200 kg. Kumull shuke, kjo është shumë e omël. Shi, tjetër. As 50 cm ka bë kokër. Juroj ditë mbarë këtu nga fshati Tulxhediku, respekte miq. Respekte Marakli.